folë për këto dy zhvillime, kam kolegun Eni Ferrati në studio, Eni kërën e qitë kemë studio. Për shëndetje thimi. A të këshpar ndodhi me Gramosako në qëfar djetë uh, më shumë përveç a lajme që dhamë? Kreu i gardës në fakt kështë një periudhë shumë të gjatë në kryu të këti institucioni. Një më dhe vjetë më së gëbëjë? Pa, për i gërishë që për i vitit 2013, një nuk kemi par, zërtari, edhe Gardës Republikës me herës, si që të këndë bajtër një post për një kohë ka shtë uh, gjatë. Zoti Sako mos gaboj, këndruar pesë ministrat brendshëm, ë, duke nga summiti i Iri, pastaj Japonia në radhë, Sander Leshi, Bledit Çuçi dhe tashmë edhe edes, edes me, edesmire, po, edesmire. edhe edesmire. edhe Demire mos e. Po, edhe ai ishte i përkohshëm, po gjashtë ministra, gjithse zotët e Demire, pra edhe Tantë Demira ishte i çeveris ë teknike. Emri në fakti i Zotit Sako ka qeni lakuar edhe politikisht, mm -hmm. jo vetëm për shkak të situatës tashmë shumë polarizuar në kuvent me gardën e Republikës e cila përpiqet të zbatojë ligjin dhe të mbajë po themi qetësinë apo rregullat uh, uh, e zhvillimit të një seance normale parlamentare, fakti që efektivet e gardës kanë qenë deri diku po themi uh, represiv apo siç thotë opozita kanë qenë të dhunshëm, ka bërë që këtë patur akuzat të drejtë për drejtë andaj Zotit Sako për përdorim politik të ti, por kjo, si pas opozitës, e ndërlidhur edhe me disa akuzat të tjera që kanë të bëjnë me uh, përfitimet palish me faktë të Zotit Sako, e këtu ata i referohen basta akuzave të debardamentit antikorupcion pranë partijës demokratike,